Rezultatet para prake të revizionin mbi projektin Shkupi 2014 do të prezentohen gjatë javës së ardhshme. Një gjë e tillë është bërë ditur nga kreu i komunës Qendër Andrej Zhirnovski gjatë prezentimit të bilancit të punës së tij në 100 ditëshin e parë të qeverisjes. Ekspertët e angazhuar, Slagjan Ataseva dhe Dragan Malinovski, do të referojnë mbi gjetjet e para të revizionit i cili duhet të mbarojë brenda 3 muajsh. Zhirnovski ka paralajmëruar se nuk do të ndërmend asnjë mas për rënimin e objekteve në projektin Shkupi 2014, ndonse nuk e mbështet atë. Ai ka informuar se nga dita e parë të qeverisës me komunën është inspektuar puna e këtij institucioni në 32 raste dhe kjo vetëm në 60 ditë. Komuna megjithatë arriti t'u kthejë qytetarëve, pasi ishte rrëmbyer paraprakisht nga pushteti qendror. Ky ishte një mesazh për të gjithë qeveritë e ardhshme në Maqedoni se duhet t'i mbajnë duart larg nga pushteti lokal, ka theksuar Zhirnovski.